Jam Jurgen Doj, 19 vjeç, jam nga Mamurësi dhe jetoj në Tiranë. Në Vëpojës kam ardhur për të përbuar një eksperiencë, një sfidë për veten, cilën nuk e kam përbuar asnjëherë. Unë fillova të këndoj në aktivitetet shkollore në 9-vjeçare dhe pastaj ndryshova pasion dhe fillova të merresha me kërcim. Pas disa kohësh lash kërcimin dhe tani mendoj që të vazhdoj sërish të këndoj. Sikur asnjë nga hyrja të mos më kthejë, unë do realisht do ndihesha keq, por unë sërish do vazhdoj me muzikën. Unë emocionohem shumë dhe nga njerë emocionet më prishin shumë punë, por shpresoj që kësaj radhe ti kontrolloj emocionet e mia dhe t'ja dalë. Rëndësishme është që tipin e artistit e kenë vetë veti, sepse edhe Luku i të regon sa gjëra që i ka shpirti më rëndë. Unë thamë që ti bëhesh. Për këtë të thamë për kotë, ta dishe, së para flasë kotë. Por emocioni sot ka hellë për tokë. Edhe për këtë më gjenë shumë keqë, diskutum me Gencin gjatë tanë kosë, pra ti e ke sensin më rëndë, por dinamikat kanë rëshit komplet ma durët sot vetëm për emocionit. Sa vjeç je? 19. Si quhesh? Jurgen. Po pse më Jurgen tan këtë emocion? Pse ka shumë emocion? Ti besoj e kishe menduar që do vi ke voice-i, do knoj kështu, do bëj ashtu, do kthehen, s'do kthehen. Pra, një farë mënyrë duhet me para përgatit artisti vetveten kur del në skenë, që të bën llogarit, të di deri ku shkon, sa është i aftë me bë. Lutem, ki e parasysh për herë tjetër. Brumin e ke. Po mos u dorzo, ha? Mos u dorëzo si jemi. Mos po të fjallë. Ngjyrë ke, emocion sjell, por... Faleminderit që erdhe. Faleminderit juve. Suksese. Pse mor djallë, pse mor djallë, pse? Ha? Ja, shumë shkuj. Po ti sa dole aty vdire e filloj Malvina, në? Kishe shumë emocion? Shumë, shumë. Normalisht. Okej. Mi dhe të, kjo nuk është the only one ja. Chance. Okay. Dhe me thërë e more konfirmim nga gjithë që ti mund të bëhesh. Baba, mund të bëhesh. Dhe si që thonë, bëhe mirë, bëhu vetë. Shumë fa. Problem. Kot. Ta në tipa që mytën një lukë ujë. Si shte shpreja? Mytën një lukë ujë. Në këtë moment ti duhet me qaj. Jo. Gati, me zi po e prejtë atë moment. A të me qaj, ke do me anëra? A i ke do me anëra. Kam frik. A i ke në kontrat? Jo. Kjo një danë që ose nuk qajnë, shkeli kontratës. Dhe gjithë, familjarët e mi thonë që unë qaj edhe për lajmet, edhe për reklamet, por edhe vëjtë nuk do qaj. Mjerë.